Caci. O bir caci. Vazir. Pianist etti. Aha, pianist yalnız geçen caci. Gudes, gudes da ne gudes adı. Ha, caci. Caci. Ha. To, ezon, patakişa, mamin, mosusa, ere babin. Patakişa inciniye. Ha? Onda kişa day. Kire inciniye. O samir geçen caci. Patakişa Mami cântare, oh. Edhe babi regjisor, ndo kisha dalë aktor. Aktor? Po. A të kishin gjaci ti. Gjaci, edhe po ta kisha pas mamin, deputete, edhe babin, deputet, ndo kisha dalë hajdut. Hajdut? Hajdut. O sa bukur kishin gjaci. A të kishin, a ta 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 ta. Po tjetër? Po ta kisha babin. Mekanik, edhe mamin, si, mekanik. Hidraulik. Mamin elektriciste, unë do kisha dal, pensionist. Qazë, atër kishën qazë. A qëku, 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 qëku. O qëku, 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 qëku. Po mirë të kishën qazë. Po. Po në qoftë se. Po. Ti, babin. Do ta kishe kurvar. Edhe mamin prostitut. Ça do dile ti të keqen xhaxhi? Mendoje mirë. Pianist. Ha? Xhaxhin?